Qindra besimtarë ortodoks kanë marrë pjesë në kremtimin e 300 vjetorit të Shën Kozmajit në fshatin Kolkondas në komunën Libofsh. Në ceremoninë kushtuar kësaj feste, kryepeshkopi i Tiranës Anastas Janullatusi, në praninë e besimtarëve dhe priftërinjve shqiptare grek, bajti një mesh. Përfaqësuesi i kishës At Rafael Redhi theksoi rëndësinë që kjo fest ka për besimtarët. Në të gjithë kishat shenjtor festohen. Ne kemi detyrë që të bëjmë liturgjinë hinore për festën e panajinë e Shën Kozmajit dhe lutemi për të gjithë njerëzit, qoftë ata që na shajnë, qoftë dhe ata që na duan. Besimtarët ortodoks në nder të kësaj feste kanë ndezur shirin dhe janë falur në kishën e Shën Mërisë, ndërsa një pjesë e tyre kanë kaluar natën në këtë manastir. Shën Kozmaj është një shenjt që ka qenë në tre vatona dhe roli i tij kryesor ishte për të pushuar valën e islamizimeve. Prandaj ai ishte një shenjtor që ka ruajtur dhe ka përforcuar dhe na ka bërë të ditur besimin tonë të vërtet ortodoks. Ka një kohë shumë të vështirë në Shqipëri ku rrezikoi besimi krishterë ortodoks dhe shumë të krishterë për shkak të edhe presionit të pushtuesve osman ktheheshin në musliman. Të pranishmit vizituan dhe varrin e Shën Kozmajit, i cili ndodhet në ambientet e kishës në Kolkondas të Libofshës, ndërsa konferenca shkencore e paralajmëruar me rastin e kësaj feste është anulluar. Shkak për këtë anullim janë bërë debatet mbi rolin që ka pasur Shën Kozmaj pro ose kundër shqiptarisë.